A na kupton njeri ne? Po pra, i kanë gjallë. Kur ti, kur të mos t'i kenë, flasi me mu, flasi me këtë. Jo edhe me këtë, se as kjo s'e ka babë. Më fal. Kështu që duhet me na i kuptu dhimbjen. Flasin këto, me ne që s'i kena. Duhet me na kuptu dhimbjen, se është dhimbje shumë e madhe. Ndiz mikrofonin. Vika ky. Ballokumi i Elbasanit, vika këtu në boga, ça t'i doj, ça t'i doj qefi? Përmend shalët saj, u prishe ti, atë radhën e e Konispolit kësaj, familjen time, motrën atij, ti tjetrit i thoshte kur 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 laj gojën, mos më shif ashtu, i thoshte se po laj gojën, se bëhesh keq. Nga shkumat e goja. Shpif për këtë tjetër. Ne ja kemi thënë tonat, verdikti i publikut, ne po presim që ai ta dënojë. Ja kupton. Ka ne nga publiku varim. Nuk ndryshon puna tani djalë do këtu dhe thotë dali miku e djalë do që del mike para. Po le më që Tani, ça halli ka? Se i del miki, o, problemi qëndron këtu. I del miki Aldos dhe s'ka Aldo me këtë luj më. Apo tashi po shqetësohet se ka ndodhur kjo gjëja. E pra, po nëse ka atë punë, mos hapi llafe poshtë e lart. Shef gjinit kundërt, do shkoj. Ah, shef gjini Aldo atë punë ka. Atë ka qef, më vlla. E ka qef. Ashtu ka qef. Po mirë pra mirë. Qefli. Po jo, jo, jo mos e po. Ashtu thotë. Po tani shiko. Aldo po rri me gost tashi, shef gjinit kundërt edhe atë s'e bën ja. Nuk e bën. Paçka që unë s'kam ndonjë dashuri të madhe për Aldon si lojtar këtu, edhe e kam thënë, tashi po rri me i gocë. E nuk ma merr mendja që e bën këtë gjënë, që shefi tjetër dhe e bën. Këto janë prengje që janë bo këtu në shtëpi dhe që bëhen për këtë gjënë që tha Aldo, që ngre zërin tani për këtë tjetrin. Ngrije dhe për mua kur ta ngrish për tjetrin. Ngrije për të gjithë. Jo tani, që t'intereson ty. Si vllai i madh ti, që dike ti kush hyn e kush del në shtëpi. Dhe në fund, Rizartës i citoi atë që tha prisja që të vinte shoqja ngushtë po paske ardhur ti, nuk i tha gjë tjetër. Më kupton? Ne ty të ka thënë ke shitur familjen, është shumë e rëndë. Ua ça s'ka thonë, më tha dje, më dje. Mu më ka thënë. Pardje.